Unë e thash edhe në seans, për mua është një gabim, një harrim, se s'ka shpjegim tjetër. Është thjesht harresh, nuk ka diçka qëllimshme. Nuk besoj. Si ka komisioni? Është brenda standardeve? Për mua ka qenë korrekt. Këto momente. Ju jeni një gjyqtar karriere dhe në gjatë fjalës tuaj ju ekspozua të gjitha çështjet le të themi më të forta. Veçanërisht unë jam shumë interesuar të di çfarë ju kujtuaj gjatë kohës së dolut para KPK-s. Në lidhje me karrierën tuaj 25 vjeçare. Po me punën që kam bërë në sistemin e drejtësisë, prit sa vlerësime të tjera, normalisht. Megjithatë, detyrimet ligjore erdha, si gjithë anëtarët e tjerë gjykatës së lartë, i zbatova ligjin. Vetë, personalisht, tha shpjegimet e mia, të shi, është ndorë në komisionit, pavarë kualifikimit. Zoti Bizi, ju paraqitet 11 prova të reja, mund të na specifikoni çfarë janë këto prova dhe çfarë synoni të provoni përmes tyre? Një nga këto prova, tre nga këto prova ishin pikërisht kjo problemi që kishte ILDE KPI-a. Pra ishin procesi balit që kisha dërguar, inventari materialit që kisha dërguar, ato se më verifikuar. Zoti Bizi, ju tha që keni dhënë tre dënime me vdekje, në mos gabojmë, dhe disa dënime të përjetshme. A mund të na thoni diçka interesante nga karriera juaj e gjatë? Po çfarë them nga karriera e gjatë? Karriera ime ka qenë se un kam qenë kryesues i trupit numër 1 penal në gjykatën e Tiranës, antar i gjykatës së parë të përkrimeve të rënda, që vetëm krimin organizuar ka gjykuar. Kështu që gjithë karriera ime po thuaj ka kaluar çështje penale, përveç viteve që jam në gjykatë lartë, që mëra pjesa për të punuar në kolegjin administrativ.